Gjyqi kundër Kastriot Ismailet ka marrë një rrjedh tjetër ku trupi gjykues me relatoren Kelidi Hajro ka përjashtuar nga gjykimi OSHE-n që kërkonte të merrte 8 milion euro ish administratorit të Dias. Ky vendim ka sjell reagimin ashpër të përfaqësuesit të OSHE-s, Renato Karaj. Ai hodhi akuzat të forta ndaj sistemit të drejtësisë, ndërsa betejën ligjore kundër ish administratorit të Dias tha se do ta zhvillojë në gjykatën civile. Ne nuk do të lejojmë që gjithë maskarada e nisur me qëllim për të marrë krejt OSHE-n, ku janë përfshirë në basë edhe prokuror, edhe zyrtar të lartë, të mbyllet me një justifikim mjeran ligjor. Të është prekur i gjithë integriteti procesit, drejtësia do të vitë duke ngushtuar, do të bjerë akuza me cilën janë sekuestruar paratë Ismailit. Ismaila mund të bëjë disa kohë burg, po paratë ti do të dalin. Kastriot Ismailaj akuzohet nga prokuroria për pastrim parash gjatë kohës që ky i fundit ishte administratori kompanisë Dia, e cila u kontraktua për mbledhjen e borxheve të kompanisë Qez.